Shpirtimët e cohet, kur lexoj kuronin, zove për e bukur, po ma shton imanin. Aroman islame, nga larg po e ndi, të jesh musliman, është të krenari. Ania e shpëtimit, është rruga e udhëzimit, buza që shfitira, kur të rrethon mëshira. Ania e shpëtimit, është rruga e udhëzimit, buza që shfitira, kur të rrethon mëshira. Edeshta islamin që nga vet lija, gjyshi më mësoji pse çka është gjamia. Aroman islame, nga larg po e ndi, të jesh musliman, është të krenari. Ania e shpëtimit, është rruga e udhëzimit, buza që shfitira, kur të rrethon mëshira. Ania e shpëtimit, është rruga e udhëzimit, buza që shfitira, kur të rrethon mëshira. Ania e shpëtimit, është rruga e udhëzimit, buza që shfitira, kur të rrethon mëshira. Ania e shpëtimit, është rruga e udhëzimit, buza që shfitira, kur të rrethon mëshira.